Në një fshat të largët, ku rrugët e pluhurosura zhëteshin në muzg, kurse qyli dukej më i lartë se në viset të tjera, jetonte një djalë i vogël e i dobët, jetim. Njerëzit e quanin Thesari i Bathve, por jo sepse kishte arë. Gjepat e tij ishin bosh, kurse shpirti plot me dritë të qetë. I vinte keq për çdo zog, ndante kafshatën e fundit me qenin e ndaxhak dhe u fliste luleve të arave si miqve të gjallë. Jetonte në skajin e fshatit, në një kasole të rënuar prej balte që përkulej drejt tokës nga pleqëria. Aty i kalonte ditët e fundit me të edhe gjyshja e tij e birsuar, një plakë e mirë e përkullur nga vitet, që e donte nipin më shumë se vetë dielin. Vatra në banesën e tyre prej kohësh ishte ftohur. Raftet shihnin me zgavra të zbrazta, kurse rrobat e tyre ishin arnuar aq herë sa nuk i mbanin mend më fijet, por vetëm arnat. Erdhi në atë fshat dimri, i ashpër, i pamëshirshëm, aq i ftohtë sa bora i mbuloi të gjitha rrugët, kurse era u lërinte natën nëpër oqaqe si ujk i uritur. U shterën hambaret, u zbrazën bodrumet. Një mbrëmje për të dy, djalit dhe gjyshës, u mbeti vetëm një kulaç i vogël, i thatë. E ndan në dysh dhe në heshtje, u udhën pranë dritares së ftohtë. Thesari i Bathve, duke u dridhur vet nga ulia, shikoi figurat e ngricës në xham dhe ngriu. Në një deg të zhveshur, fare pranë kasoles, ishte mbledhur një tuftë trumcakësh në një gung të dridhur. Zogët e mjerë mezi qëndronin në këmbët e holla, gati për të rënë në borë dhe për të fjetur për gjithmonë. Djali, pa menduar asnjë çast, thërmoi gjysmën e vet të kulaçit dhe i hodhi të gjitha thërimet mbi parvazin e ftohtë. Gjyshja në heshtje shikonte të nipin, dhe në sytë e saj të lodhur gjigjeloi një lot i trishtuar, por plot me një krenari të qetë, amtare. Në mesnat të thellë, kur djali kishte rënë në gjumë pranë vatrës që mezi shkëndijionte, e zgjoi papritur një kërcitje e dëshpëruar, e hollë. Thesari i Bathve me vështirësi hapi sytë, dhe zemra ju shkëput nga tmeri. Në gjysmërësirën e kasolesë së varfër, po ndodhte diçka e keqe. Në porozhakun e errët, të zezë nga timi, pa asnjë zë, si një hije me krah, kishte fluturuar në banesën e tyre një bufi i madh polar. I bardh, si vetë vdekja, me sy të verdhë të ndezur, në të cilët luanin shkëndija tërbimit të uritur. Krahët e fuqishëm i kishte të mbledhur, kurse kthetrat e pëdredhura, të zeza, kapeshin fort pas dyshemes prej balte. Në cepin e largët, i shtrënguar pas murit të ftohtë, dridhej një mi i vogël i përhim. Krejt i vockël, jo më i madh se një gishtzë. Bufi tashmë e kishte ulur kokën grabitqare, tashmë e kishte drejtuar sqepin e prethë si kam, gati që me një të goditur t'ia merrte atë jetë të vogël e të drithëruar. Por Thesari i Bathve, ndonse vetë dridhej me gjithë trup nga frika para zogut të madh grabitqar, nuk mendoi asnjë çast të vetëm. Porosia mbrojtëse në zemrën e tij të vogël ishte shumë më e fortë se frika. Gjali u hodh me vrull në këmbë, rrëmbeu mashën e vjetër të rëndë që qëndronte pranë vatrës së ftohtë, dhe me një britnë të fortë të dëshpëruar për ta shpërqendruar bufin, u sul drejt për drejt me zgrabiqarit të tmerrshëm dhe viktimës së tij të pambrojtur. Tundi me guci me mashën, që ishte gati sa shpatulla e tij, dhe e përzuri quben e bardhë nga kasolja. E shtangur, e trembur nga një kundërshtim i tillë i papritur dhe i guximshëm, bufi rau krahët e fuqishëm
dhe u ngrit me vështirësi, rënd, përsëri drejt oxhakut të errët e të nxirr nga tymi. Një qast dhe u zhduk. Kurse mju i vogël i përhim, u shpëtua. Kur bufi i tmerrshëm u tret në natën e ftohtë, kasolja e varfër u mbush me një heshtje të thellë, të dridhur. Djali, qetë, në maj të gishtave, ju afrua cepit të largët. Aty, mezi i gjallë nga ftohti dhe tmeri i përjetuar, rinte miu i vogël i përhim dhe dridhej me gjithë trupin e vet të voçkël. Thesari i bathëve me kujdes, që të mos e tremte, u ul në gjunjë dhe moli me butësi në pëllëmbët e veta. Të ashpra nga puna dhe bloza, por kaq të ngrohta. E afroi te fytyra dhe filloi ta ngrohte me butësi me frymën e qetë, të rrafsht. Pastaj ju kujtuan thërrimet e fundit që i kishin mbetur nga darka e tij e pakët dhe i vendosi pikrisht para mysafires së vogël. Ha, mos ki frikë, pëshpriti mezi i dëgjueshëm. Tani je në siguri e dashur. Dhe zëri i tij kumboi më i butë se një nulla më e butë. Kurse miu, pasi u ngroh në pëllëmbët e tij dhe hëngri thërrimet, befas ngriti drejt djalit sytë e vet të mençur, si ruaza. Dhe ata sy u ndriquan me një dritë të qetë, jo të kësaj bote. U thye heshtja, dhe kasolja kumboi me një zë të kulluar dhe melodik, si një kamban argjendi në një natë prambere. Zemra jote, djali dashur, është më e madhe se shtëpia jote, dhe është më e ngrohtë se çdo vatër në tokë. Ti më shpëtove nga një vdekje e sigurt dhe ndave me mua të fundit që kishe. Zëri i saj u bë solem, sikur vetë yjet të ishin përkullur para fjalës. Dije pra, unë nuk jam një mi thjesht i arës, por mbretëresha e zanave. Nuk do ta harroj mirësinë tënde. Do të vi dita dhe do të shpërblej, ashtu si nuk e ka parë në ëndër asnjë mbret i tokës. Me këto fjalë, u hodh lehth nga pëllëmba e ngrohtë dhe u zhduk në një të qartë të vockël të dyshemes, duke e lënë djalin në habi të plotë. Gjithë pjesën tjetër të natës, djali u përmbys e u rrotullua në shtratin e fortë të ftohtë, duke mos ditur nëse kishte qenë një ëndër e mrekullueshme, a vetë realiteti. Kurse në mëngjes, zgjuar jo më nga ftohti, por nga një ngrohtësi e çuditshme, e gjallë, thesari i bathëve hapi sytë, dhe nga habia mbeti pa fjalë. Vatra që prej kohësh nuk ishte njohur zjarr, digjej me flakë të ndritshme të gëzuara. Kurse në pragun e kasoles së rënuar, qëndronte një shport e thurur, plot me bukë të freskët, ende të ngrohtë. Pranë saj zbarte një poç me qumësht të sapombledhur dhe zverdhe një ene vogël prej balte me mjalt të parfumuar. Dhe po aty, pranë këtyre dhuratave bujare, shtrihej një kasht e vetme, e thjesht në pamje. Por sapo djali e ngriti, ajo shkëlqeu në dritën e varfër të mëngjesit, me të gjitha ngjyrat. E sapo thesari i bathëve shtrëngoi në pëllëmb kashtën e ilberizuar. Ajo u ndez me një dritë verbuse të gjallë që u derdh në përgjithë kasolen e varfër. Dhe menjëherë, bota rreth tij nisi të ndryshonte me një shpejtësi të përrallshme, maramëndse. Muret e vjetër dhe të plasaritur të kasoles papritur u ngjitën lart, duke u kthyer në shkëmbinj të thepisur gri. Të qarat e ngushta në dyshemen prej balte u hapën në hunera të thella pafund. Tryeza e thjesht prej druri u rrit dhe u kthye në një rraf shnalt të pafund shkëmbore. Poçi i shuar
u bë një kullë e lartë, kurse kova pranë vatrës, një liken argjendin ndriqëm. Por jo, nuk ishte bota që po rritej. Ishte ai vetë që po bëhej më i vogël, më i lehtë, më i pandjeshëm. Dhe ndërsa zemra i ngrinte nga habia e ëmbël, pranë tij pa zë u shfaq Zana mi. Ajo preku me butësi shpatullën e tij, dhe djali u bë sa ajo vetë, jo më i lartë se një lule e fushës. Kurse kashta në dorën e tij vazhdonte ende të këndonte qetësisht me dritë ylberi. Thesari i bathve shikoi rreth vetes dhe i zuri fryma nga habia. Qëndronte mbi atë që në mëngjes kishte qenë dyshemea e kasoles së tij të varfër, kurse tani shtrihej përreth si një shkretir shkëmbore e pafundme. Me këmbë të dridhura, hodhi hapin e parë të kujdeshëm dhe guxoi të dilte jashtë. Pas pragut, u hap një botë që të merrte me të. Bari i thjeshtë që rritej pranë shkallës ishte kthyer në një pyll të dendur e të papërshkueshëm, dhe çdo fije e tij ishte shumë më e lartë se shtati i tij. Shtegu i njohur ishte bërë një rrugë gjerë e lirshme që përdridhej mes rrënjëve të fuqishme të një lisi të vjetër, si mes kreshtave malore që ngjiteshin deri në vetë qielin. Kurse mbi një flet të rumbullakët gjedhëdriveshi shkëlqente një pikë e vetme vese, e madhe, e të i dukshme, si një liqen brillanti. Dhe zemra e djalit mbeti midis një frike të ëmbël dhe një entuziazmi fëminor pa kufi. Dhe pikërisht atëherë, pranë djalit të hutuar, sikur e endur nga rrezet e dielit të mëngjesit, u shfaq Zana mi. Tashmë sa ai në shtat, me një fustan të hollë të qepur prej mëndafshi gri. Mos ki frikë, Thesali i bathve, tha ajo me një zë të butë melodik. Këtu je në siguri të plotë. Do të tregoj një botë që është e fshehur nga sytë dembele mizor të gjigantëve. Ajo buzëqeshi dhe vazhdoi. Kjo është një botë ku jetojnë të tilë si ti vetë, të vegjël dhe zemërmirë. Do të qoj në një mbretëri të mrekullueshme, ku do të takosh fatin tënd. Zana i zgjati putrën e vockjel, dhe prekja e saj u duk djalit e fortë dhe e sigurt, si dora e nënës së vet. Dhe ai u besua asaj me gjithë shpirt, pa mbetje. Zanami e udhëhoqi në përshtigje të fshehta, të njohura vetëm prej saj. Ecnin mes kërcejve të pelinit të lartë, që ngriheshin mbi ta si pemë shekulore, dhe kaluan pranë gjedhëdriveshit, gjedhet e gjera të cilit shtriheshin mbi ta si çati jeshile. Dhe ja, udhërfiesja me kujdes hapi një gjedhe të madhe rodhe, dhe djali mbeti në vend, pa mundur të shqiptonte asnjë fjalë. Mbi një lëndin jeshile prej kadifeje me myshk të butë e të dendur, qëndronte një palat i vogël, i hishëm. I të ri sikur ishte gvendur nga një pikë e madhe e ngrirë e vesës së mëngjesit, ose nga kristali më i kulluar i maleve. Drita e djelit tepërtonte në përmuret e tij të dukshëm dhe shpërndahej në mijëra ylbere të vegjël që valzonin mbi myshk. Kullat e holla ngriheshin lart, si gjilpër argjendi, kurse mbi një përrua këngëtar ishte hedhur një urë ajrosur, e ndur prej rjetës më të hollë të merimangës dhe e zbukuruar me ruaca vese që shkreptinin të gëzuara në diel. Dhe pikërisht atëherë, kanatet e lehta të dyerve të kristalta të palatit u hapën pa zë, dhe në prag u shfaq ajo, prinqesha e re e kësaj bote të mrekullueshme të vogël. Thesari i bathve ngriu dhe mbajti frymën. Ajo ishte po aq e voçël sa edhe ai vetë.
Lëkura e saj ishte e bardhë, si një petale jasemini, kurse në faqe i luante një skuqje e butë, pikërisht si pasqyrimi i agjimit pranveror. Fustani i saj ajrosur ishte ëndur prej rjetës më të hollë të merimangës, kurse në flokët e saj të ndriqme si liri, shkëlqente një kuror prej pikash vese. Kurse sytë i shkëlqenin të kaltër, si harurinat e arave. Dhe e quanin prinqesha Lule Bizeleje. Ajo nuk e shikoi Mysafirin nga lartë, jo, me një buzëqeshje të ngrothë, të sinqertë, e përshëndeti si të barabartë, si një mik të pritur prej kohësh, për ardhin e të cilit tashmë i kishte treguar Zana. Shikimet e tyre u takuan, dhe në zemrat e të dyve u ndez një afri e qetë e aty pratyshme e shpirtrave. Prinqesha Lule Bizeleje, me një buzëqeshje të ngrothë, i propozoi Mysafirit të saj të udhtonin në përmbretërinë e saj të mrekullueshme, që t'i tregonte të gjitha mrekullitë e saj të fshehta. Ajo përplasi tingullshëm duart e veta të vogla, dhe tek shkalla e kristalt menjëherë u ul fluturimthi karroca e tyre magjike. Kjo ishte një karrocë elegante dhe e lehtë, e gdhendur për një lvozhgje të madhe të praruar are. Rrotat e saj ishin bërë prej kapeleve të lendeve të thara në diel, kurse brënda, nën kapakun e gdhendur, ndenjëset ishin shtruar me pushin më të butë e të ngrothë të mjellmës, në të cilin të vinte të zhyteshe pa mbetje. Karroca ishte tërhequr jo nga kuajt, por nga një gjashtë fluturash të mëdha, larushe, me krah prej kadifeje, të kaltra, të arta, ngjyrë qelibari, të purpurta. Fluturat u ndeshin me padurim në ajër, duke lëshuar nga krahet një pluhur të butë lulesh, që gjigjëllonte në dritën e dielit të mëngjesit si një pluhur i hollë, magjik, me ngjyrat e ylberit. Thesari i bathve dhe prinqesha Lule Bizeleje u ulen lehtë në ndenjëset e buta të karrocës që fundoseshin në push. Me një shenjë mezi të dukshme të prinqeshës, fluturat së bashku tundën krahet prej kadifeje, dhe karroca, pa asnjë tundje, u ngrit me butësi në ajrin e ngrothë të mëngjesit. Fluturonin jo shumë lart, pak më sipër majave të fijeve të barit. Kurse bota poshtë tyre shtrihej si një pylli dendur jeshil prej barërash dhe lulesh të arave. Margaritat gjigante të bardha, si pemë të larta, përkulnin miqësisht drejt tyre kokat e veta të dielta. Kurse kambanoret e hollë ngriheshin si kula të putpurta dhe cingëronin qetësisht, mezi të dëgjueshme kur i prekte një erë lehtë vere. Fluturimi ishte i rrjedhshëm, përkundës, pa asnjë lëvizje të mprethë. Karroca rrëshqiste ngadalë në rrymat e ngrohta të ajrit si një barkë e lehtë në një lum të padukshëm. Kurse rreth tyre derdhej një heshtje e pafund, e përgjumur, në të cilën aq shumë të vinte të treteshe pa mbetje. Në mesditë, kur dieli u ngrit në zenit, udhëtarët vendosën të bënin një ndalesë dhe të merrnin forca. Karroca u ul me butësi mbi një petale të gjerë të kuqe flak të lalës së egër, që shtrihi mes barërave si një mbulesë tryeze e qëndisur në toka të largëta. Dreka e tyre nuk ishte një ushqim i thjeshtë, por vetë thelbi i verës që po ikte. Ata shijuan theka të sheqerosura të zambakut të bardhë, të ëmbla me aromë të butë, që shkriheshin në gjuhë si kokra mjalti. Pastaj pi një nektar të dendur të artë, që e kishin mbledhur vetë pik-pik nga vetë zemrat e tërfilit dhe të luleve roz të livadit. Kurse për ëmbëlsirë u sollën një vestë të freskët e të kulluar të mëngjesit, të derdhur në filshan të vegjël të kaltër të kambanorëve të pylit.
vesa të freskonte but buzët, kishte erë fushe dhe qili të pastër, dhe dukej sikur po pije vetë freskinë e agjimit, atë që lind me spardhjen. Ndërkohë, pa u vënë re, po ngryste. Dielli gjigant ngadalë po binte pas një horizonti të largët, duke e mbushur pyllin e barërave mi një dritë të qetë mjalti. Dhe për udhëtarët e lodhur u përgatit një koncert mbrëmjeje. Mbi një fletë të gjerë e të rafshët gjedhëdriveshi, si mbi një skenë jeshile prej kadifeje, me rëndësi dhe solemnitet, doli një orkestër e tërë bulktash. Të gjithë si një, me frak të zinj të shdritshëm, me violina të vockla, të bëra me kujdes prej fijesh të dhata bari. Ata u përullën para mësafirëve të dashur, ngritën harqet dhe mbi lëndin u derdh një muzikë e qetë. Kjo ishte një melodi e butë, përkundse për zemrën, vetë kënga e natës së verës. Kurse asaj i vinte për të dytën kori i rafsht, i harmonishëm i gjinkalave. Fezari i bathve dhe lule bidzeleje rinin të shtrënguar pranë njëri tjetrit dhe dëgjonin se si ëndrat, pa u vënë re dhe me butësi, kashma po u zbrisnin qetësisht mbi qerpikët e lodhur. Erdhi një natë e qetë me yje. Udhëtarve u erdhi koha të pushonin pas një dite të gjatë plot mrekulli. Kurse Zanami, mbrojtësja e tyre e padukshme, tashmë kishte përgatitur paraprakisht gjithçka për mysafirët e dashur. Në një kënd të largët të kopshtit të palatit, në vendin më të qetë dhe pa erë, rriteshin pra njëri tjetrit dy sytha të harlisur trëndafili qaji, të shtrënguar, të skuqur me butësi, ende të pahapur drejt mëngjesit. Zana tundi kashtën e saj të ylberizuar, dhe petalet e njërit prej sytave u hapën butësisht, pa zë, duke ftuar të hyje brënda. Kurse atje, o që shtrat i mrekullueshëm, një shtrat më i butë prej pushi lulesh dhe polenit më të butë të artë, mure prej mëndafshi, që mbanin erë mjalti dhe vaj të rëndafili. Këto ishin zomat e tyre të fjetjes atë natë magjike, një për secilin, në vetë zemrën e një luleje të gjallë, të ngrost, që merrte frymë qetësisht. Dhe dukej sikur vetë sythi, si një nën, i përqafonte me kujdes. Thezari i bathve dhe prinqesha Lule Bidzeleje, duke shkelur me kujdes, hynë brënda dhomave të tyre prej luleje. Dhe me njëherë, sikur nga një përshprime mirë e re, petalet e buta u mbyllën butësisht dhe pa zëmbita, duke i mbuluar nga freskja e natës që kishte zbritur. O, që ndjesi e mrekullueshme i pushtoi, petalet e buta, të njoma, të lmuara si kadifja më e kulluar, i përqafonin nga të gjitha anët me kujdes, të ngrosta dhe të gjalla, si dysheku më i ngrost në botë, kurse ajri brenda sythit ishte i dendur dhe i ëmbël. Ai ishte endur nga vetë zemra e trëndafilit, nga aroma e tij mjaltore, përkundse që butësisht largonte të gjitha brengat e ditës, të gjitha kujdesjet dhe pikëllimet e vogla. Në vetë zemrën e lules, mbi një shtrat të butë prej thekash të arta, atyre u bëhej ngroth dhe jashtëzakonisht rehat. Dhe ja, që palat e tyre po rëndoheshin me një rëndes të ëmbël, kurse fryma e qetë, e matur, po bashkohej me frymën mezi të kuptueshme të vetë lules magjike. Nuk u duhej atyre as batanje, as mbules, as dele të ngrothtë. Petalja më e sipërme, e mbështjel fort e suzthevit, i mbulonte me siguri dhe me kujdes, si dora e kujdesme e nënës së vet, nga çdo stuhi nate dhe rryma i ri. Por edhe në dhomën e tyre të fjetjes prej luleje nuk ishte errësirë e frikë. Mbi petalet e harlisura të trëndafilave, pa zë, një nga një,
u ulën disa xicëllonja pylli. Dritat e tyre të vogla të gjelbra shkëlqenin butësisht, ngrothësisht, në përmuret e holla roz, dhe e gjithë zemra e lules u mbush me një dritë të butë, pulsuese, të gjallë. Ato digjeshin në natë, si lampa nate të vogla magjike, duke i larguar butësisht të gjitha hijet e natës dhe shushurimat shqetësuese. Kështu, të rrethuar nga kadifeja e ngrothë e petaleve dhe nga shkëlqimi i gjelbër i miqve të tyre të vegjël të ndritshëm, të dy fjetën të qetë gjithë natën në një mbrojtje të dyfisht, edhe të vetë lules magjike, edhe të rojeve të saj besnike me krah. Dhe ja, të mbrojtur nga petalet e buta prej kadifeje, të ngrohur nga aroma mjaltore të rëndafilit, të përgjumur nga muzika e qetë e bulktave, dhe të ndriquar nga drita e gjelbër e gjicëlonjave, heronjtë tanë ullën qepallat e rënduara. Gjumi i tyre ishte më i qeti, më i theli dhe më i paprekuri që mund të përfityrohet në këtë botë. Ata flinin në vetë zemrën e një luleje të gjallë që merrte frymë qetësisht, dhe dukej sikur vetë lulja i lëkundte me butësi mbi dallgë të padukshme, si fëmijët e vegjël në djep. Të gjitha rreziqet e botës së madhe, të zhumshme, uria e egër, të ftohtit, bufat e këqij dhe hambaret bosh, mbetën shumë larg, pas pyjeve të larta të barishteve, jashtë kufive të kësaj parajse të vogël e të rehatshme me lule. Kurse në gjumë, në fytyrat e tyre çelte një buzëqeshje e qetë, e ndritur, pasi zemrat e tyre ishin tashmë të ngrohura dhe nuk ndiheshin më të vetmuar. Erdhi një mëngjes i ri, i ndritshëm dhe bujar me dritën e diellit. Petalet e trëndafilave të tyre u hapën ngadalë përballë agjimit, dhe heronjtë e çlodhur dolën përballë një dite të re. Por jeta në këtë mbretëri të mrekullueshme doli nuk përbëhet gjithmonë vetëm nga fluturat e nektari i ëmbël. Për banorët e saj të vockël, bota ishte plot me gjigantët dhe përbindëshat e saj. Ata që për një njeri të madhe të rëndomt, do të mbeteshin krejt pa u vënë në re. Një pikë vetme shiu veror mund të binte mbita si një përmbytje vërtet botërore. Kurse një fryrje lethere mund të kthehej në një uragan që gjëmonte e shkatëronte çdo gjë, që rrëzonte pemët. Dhe thesari i bathve me lule bidzelen, duke shkëmbyer heshturazi shikime, pa fjalë e kuptuan njëri tjetrin, që tani e tutje duhej të ishin më të kujdesshëm, të rrinin pranë njëri tjetrit dhe të ruanin njëri tjetrin, më shumë se sytë e vet. Njëherë, kur heronjtë tanë shëtisnin pa brenga mbi kërcelinë e lëmuar të një fieri, rrugën papritur u azuri një përbindësh i madh, i zhdritshëm, me parzmore të zeza lak. Ishte një brumbull me brirë. Parzmorja e tij shkëlqente në diel, si qelik i farkëtuar e ilustruar, kurse brirët e fuqishëm klikonin me kërcënim para tyre, si gërshër gjigante. Ai lëvizte drejt e mbita, i pashmangshëm, i rënd, pikërisht si një tank i gjallë me parzmore. Prinçesha Lule Bizele bërtiti e friksuar dhe u zbeh nga tmeri. Thezari i bathve nuk kishte me vete as shpat, as mash të mpreth, vetëm me ndjenjëprethësinë dhe zemrën trime. Por nuk i ku me vrap. Duke e kapur fort prinçeshën për dore, djali u shmang me zgjuarsi nga brilët kërcënues dhe e qoi brumbullin e rënd drejte në rjetën e dendur ngjitëse të një merimange kryqi, që ishte shtrirë mes fijeve të barit fqinj. Brumbulli u ngul fort atje,
kurse ata u shpëtuan shëndoshe mirë duke qeshur. Një herë tjetër, kur heronjtë tanë po bënin pabrenga një piknik në një lëndin të hapur me diell, mbi tokë ra papritur një hije e madhe, o gurzez e zez. Ata ngritën kokat dhe mbetën pa fjalë. Mbi ta po fluturonte një mëlenjë uritur. Për të vegjlit, ajo ishte më e tmeshme se gjeraqina më e egër, dhe syri i saj mpreth tashmë po kërkonte pre në barë. Zogu u ul më poshtë, dhe sqepi i tij mpreth klikoi krejt pranë tek vetë fytyrat e tyre. Thesari i bathve, pa humbur asnjë qast, e kapi prinqeshën për dore dhe e tërhoqi pas vetes. Me gjithë fuqinë e këmbëve, nxitua drejt një kërpudhe të madhe të bardhë, dhe në sekondën e fundit u zhytën në kapelen e saj të gjerë e të sigurt. Aty u ulën të shtrënguar pranë njëri tjetrit duke mbajtur frymën, ndërsa hija e tmerrshme e zogut vinte rrotull nëpër lëndin dhe, pa gjetur pre, më në fund fluturoi larg në qielin e kaltër. Duke vazhduar udhëtimin e tyre, heronjtë dolën te një përruaj shpejt pylli. Për gjigantët, ky do të kishte qenë thjesht një pelk që lehtësisht mund ta hidhje me një hap. Por për ta ushtri një lum i gjerë, i furishëm dhe i rrezikshëm, me prag që gjëmonin prej gurësh të rrëshqitshëm. Rruga për në bregun tjetër nuk ishte e thjeshtë, kurse ata nuk pritën zanën. Duke punuar të harmonizuar si një ekip i vërtet, gjetën një fletë të madhe e të thatë lisi, të fortë dhe të qëndrueshme, si kuverta e një anijeje. Me anë të fijeve të holla, bari e shtynë së bashku në ujë. Duke u ngjitur mbi trapin e tyre të improvizuar, morën në vend të remave gjilpra të thata pishe, dhe me guxim, me shkathësi, e drejtuan anijen e tyre të vogël nëpër pragi që vlonin, duke i dhënë njëri tjetrit duart në vendet më të rrëshqitshme. Dhe ja, bregu tjetër i gjelbër u arrit. Por në çdo pyll, edhe në më të ndriturin e më të mirin, ka cepat e vetë të erët, të lagësht. Dhe jeta e lumtur në palatinë e kristalt, e qeshura kumbuese e prinçeshës, dhe udhëtimet e gëzuara të heronjve tanë tërhoqën fuqi të këqija. Fel, në një kënet të zezë, në skajnë më të largët të pyllit të magjepsor, ku kalbeshin në rrënjët e shelgjeve të vjetër, e ngadalë bulbonte uji i ndenjor, në lumin e qelbur jetonte një thithëlop e vjetër, e shëmtuar, shtrig. Ajo u rende gjithçka të ndritshme, të gëzuar, të gjallë. E padurueshme ishte për të kumbimi i kullave të kristalta dhe e qeshura e lule bizeles. Nëpër ujrat e turbullta të gjelbra, ajo i vëzkoi gjatë të dashuruarit dhe vendosi t'i ndante. I dinak dhe i pamëshirshëm ishte plani i saj i zi, të rrëmbente prinqeshën e re, ta zhdoronte në sklave dhe ta detyronte për jetë të ënte rjet merimange nga mjegulla gri e kënetës. Dhe ja një ditë, kur thesari i bathve u largua për pak tek përroi i pyllit, që t'i silte prinqeshës vezë të freskët të mëngjesit në një kambanore të kaltër, shtriga e keqe ja mbërriti goditjen. Vetajo nuk u shfaq. Dërgoi përpara gardën e saj besnike, një tuftë të tërë grerza të mëdha, të zeza, kërcënuese të kënetës, që gumzinin si bombardues të rënd. Reja e tyre u sull mbi palatinë e kristalt, duke e rrësuar diellin e zhdritshëm të mëngjesit. Gumzima e furishme, shurdhuese, pushtoi gjithë kopshtin. Grerza më e madhe u tur poshtë dhe me putrat e saj të leshta, kapi prinqeshën e brisht lule bizele. Ajo bërtiti me dëshpërim nga tmeri dhe dhimbja. Thesari i bathve vrapoi me vrull në lëndin, nga dëshpërimi i ra nga dora kambanorja,
por tashmë ishte shumë vonë. Ai mund vetën të shikonte pa fuqishëm, se si reja e zeze gjallë po i çonte të dashurën e tij drejt kënetave të largëta të rrezikshme. Dhe zemra ju qaja në dysh. Thesari i bathve o përplas në gjunjë mes luleve të shkelura, të dërmuara. Zemra i qahe nga pikëllimi, dhe lotët e parë të ngjehtë i rëshqitnin në përfaqe, duke lënë gjurmë të lagura në polen. Ai ishte aq i vogël, aq i dobët. Çfarë mund të bënte kundër gjithë ushtrisë së shtrigës së zezë? Dukej sikur të gjitha fuqit e tokës e kishin braktisur. Por ai kuptonte një gjë: nëse do të mbetej aty, nëse nuk do të lëvizte nga vendi, Lule Bizele do të humbiste përgjithmonë. Dhe atëherë, në gjoksin e tij të vogël, të dridhur, u zgjua jo mlefi, jo tërbimi, por diçka më e madhe, një vendosmëri e qetë, e pathyeshme, si qeliku. Ai u ngrit, i vetëm, pa ushtri, pa kal, pa shpatë, dhe u betua fort atë çast të shkonte në kënetën e tmerrshme të zezë dhe të luftonte me shtrigën deri në fund, qoftë edhe me çmimin e vetë jetës së tij. Sa po shqiptoi betimin e vet prej kalorësi, ai ri rreth tij u dritërua, u rodh me një dritë të butë argjëndi, dhe para tij, sikur nga ajri, u shfaq Zanami. Në sytë e saj të mencur, gjithashtu qëndronte trishtim, por edhe më fort në ta shkëlqente krenaria për vendosmërinë e tij. Nuk mund të luftoj në vend teje, miku im trim, tha ajo ngadalë, por mund të jap një armë që është e denjë për trimërinë tënde. Dhe i zgjati djalit një gjilpër të thjeshtë, të vjetër qepse prej qeliku, që dikur e kishte humbur gjyshja e tij. Në duart e heroit të vockël, gjilpra u shtërua në një shpatë të gjatë, të mprethë si brisk e pa peshë kalorësjake. Dhe veç kësaj, Zanai dorëzoi një pikë të shtriqme vese. Ajo do të ndriçojë rrugën tënde në errësirën e kënetës. Dhe djali u nis në fushatën e vet më të rrezikshme. Duke shtrënguar fort në dorën e vogël shpatën e vet pesnike, gjilpërën, Thezari i bathve la pas kufit e ndritshëm të kopshtit në lulëzim dhe hyri në tokën e zymt të kënetës së zezë. Oh, si ndryshoi befase gjithë bota rreth tij. Në vend të pikave të tejdukshme të vesës së mëngjesit, vetëm pellgje të turbulta të qelbur të zinj. Në vend të këndimit kumbues të zogshve, vetëm kuakje të trishtuar bretkosash dhe bolbonimi shurdhër, o gurzi i lumit ngjitës. Drita e diellit me vështirësi depërtonte nëpër kalamishtet e dendur të kalbur dhe mjegullën gri helmuese që shtrihej mbi vetë tokën. Për djalin e vockël, çdo hap në bërbaltën e zezë moçalore ishte një sprove rënd, kurse çdo lum dukej për të si një mal i pakalueshëm. Por ai, me kokëfortësi, pa u kthyer prapa, ecte gjithë një përpara, duke ndriçuar rrugën e vet, të errët me pikën e shkëlqyer të vesës që ja kishte dhuruar Zanami e mirë. Dhe pikërisht atëherë, rrugën drejt strofkës së zymt të shtrigës, ja zuri papritur garda e saj personale. Një tuf me rimangash kënete të mëdha, të leshta, helmuese. Ato ulseshin pa zëmbitë nga degët e kalbura në përfije ngjitës e gri, duke klikuar o gurzi në fullat e mprehta. Për djalin e vockël, këta ishin përbindësh të vërtet, dhe secili kishte 8 sy të ftohtë e 8 putra të leshta të ngjitshme. Por Thesari i bathve nuk u tërhoq as për një hap. Ai ngriti me gucim shpatën e vet të ndritshme, gjilpërën, dhe ajo u ndez në gjysmerësirën e kënetës,
si një rufe e vogël verbose. Filoi një ndeshje e shpejt e dëshpëruar. Djali me shkatësi, si një karkalec, shmangej nga në fudhat helmuese, kurse gjilpëra e tij e holl, e ushqyer me magjinë e zanës dhe me vetë trimërinë e tij, me tingull shponte parzmoret e tyre të murme. Disa goditje të sakta dhe përbindësat e mbetur në panik të verbër u sulën për t'u shpërndar, duke rrëzuar fijet ngjitse. Rruga për te Strofka ishte e lirë. Pasi i mundi rojet, Thesari i Bathve u tur në Strofkën e zëmt të Shtrigës, një shpel në rrënjët e një shelgu të vdekur. Atje, në një kafaz të ngushtë e të ashpër prej kashtesh të thurura, qante e dashura e tij, prinçesha Lule Bizele. Shtriga e vjetër, e shëmtuar, rinte aty pranë, dhe kur pa heroinë e vockël, shpërtheu në një të qeshur kërcëluese, tallëse. Ti, kjo kruas erdhi të luftoj me mua? Hungaroi ajo, duke ngritur një shkop njor për ta shtypur. Djali me guxim u sul përpara. Filloi një dy luftim i shkurtër, i furishëm. Por papritur Shtriga u kap për kraharor, u shtrembrua nga një dhimbje e papritur shkatërimtare. Një gjemb i vjetër, i ngullur në putrën e saj, ju përgjigj si një malkimi së keqes së vet. Shkopi i ra nga gishtat e dridhur, dhe atëherë djali ngriu. Ai pa para vetes jo një përbindësh, por një qënje që vuante. Zemra e mirë mposhti, dhe ai u li shpatën gjilpër. Të dhemb? Pyeti ngadalë me dëmshuri të sinqert. Më lejo të të ndihmoj. Dhe me kujdes, sikur me pincet, me majën e gjilpërës tërhoqi gjembin e ngullur. E çliruar nga dhimbja shkatërimtare, Shtriga ngriu. Ajo shikonte kruaskën që sapo mund t'i ndërpriste jetën e kalbur, por në vend të kësaj e shpëtoi. Askush, kur ndër të gjitha shekujt e gjatë, nuk ishte qenë i mirë Meda. Ajo u shkehej vetëm me urrejtje dhe frikë, dhe mlefi i zi, që ishte grumbulluar në të shekuj me radhë, befas u plas thellë. Në përfaqen e saj me lytha, jo rokulis ngadalë një lot i vetëm i turbult. Ti më shpëtove, pëshpëriti ajo me zë të ngjirur, duke mos i besuar vetes. Plaka u ngrit ngadalë, ju afrua kafazit prej kashte dhe me duart e veta e liroi prinçeshën prej tij. Merreni i vogël, tha e lodhur Shtriga, dhe zëri i saj për herë të parë nuk t'i ngëlloi mlefnjoz. Ikni, Keneda ime më nuk do t'ju prek. Thesari i Bathve e mori prinçeshën për dore. Ishin të lirë. Thesari i Bathve dhe prinçesha Lul Bizele, duke u mbajtur për duarsh, dolën nga Keneda e zëmt në një lëndin të përflakur nga dielli. Kurse pranë shkallëve të kristalta të palatit, po i priste tashmë Zanami. Syt i shkëlqenin nga krenaria dhe një gëzim i qetë. Ti kalove të gjitha sprovat, miku im trim, tha ajo solemnisht. Ti provove se zemra jote është plot jo vetëm me mëshirë për të dobëtin, por edhe me trimëri të vërtet, mbretërore, dhe me bujari edhe ndaj armikut tënd. Zëri i saj u bë më i thellë, dhe tani erdhi koha të mësosh të vërtetën. Emri yt nuk është Thezari i Bathve. Ti je princi Florestan, trashëgimtari ligjishëm i një mbretërie fqinje të fuqishme. Dhe Zana tregoi se si në foshnjëri e kishte rrëmbyer një kushërizi liqar dhe e kishte fshehur në një kasole të varfër që për jetë ta lë pafron. Por gjaku i vërtet gjithmonë e tregon veten, shtoi ajo. Veprat e tua fisnike
vete zgjuan thelbin tënd mbretëror. Princi i ri u prek thellë në zemër, por e pranoi fatin e vet me një buzëqeshje të ndritshme. Kurse princesha Lule Bizele tashmë po e shikonte me butësi, pa u habitur as pak për fisnikrinë e tij. Ajo prej kohësh këto e dinte. Zana Mi, për herë të fundit, ngriti kashtën e saj të ilberizuar dhe e tundi rrjedhshëm mbi kokat e të dashuruarve. Dhe menjëherë, bota rreth tyre u vu në lëvizje. Palati i kristalt, fije gjigante të barit dhe rrënjët male filluan të vogëlsoheshin me shpejtësi, duke u ullur si shkuma e detit. Kurse vetë djaloshi me vajzën, ata po rriteshin, po zgjateshin, dhe tiparet e tyre fëmijërore po bëheshin më të bukura dhe më të rritura. Për një qast në lëndinën verore, qëndronin tashmë jo kruaska, por një princ Florestan i hijshëm, i pashëm, dhe një princesh Lule Bizele, verbuese, e ndritshme, në pamjen e tyre të vërtet njerëzore. Zana në një sy të mbëlluri e çoi princin Florestan dhe Lule Bizelen në kryeqytetin e mbretërisë së tij amtare dhe i futi drejt për drejt në sallën e flonit. Kurse atje, mbi fronet e larta, rrinin mbreti dhe mbretëresha të plakur nga pikëllimi, që shumë vite të gjata, pa ngushëllim, kishin vajtuar birin e humbur. Kur e pa djaloshin e pashëm, mbretëresha u drodh dhe qau. Në tiparet e tij, menjëherë njohu fëmijën e saj të humbur. Zana u përkul dhe vërtetoi emrin e tij të vërtet. Mbreti Heshturazi përshafoi të birin dhe piqëllimi shumbjeqar u zëvendësua me një lumturi pa kufi. Palati i vjetër, kaq vite i mbështjell me zi, aty për aty u gjallërua, ku mboi e shkëlqeu me drita festive. Po atë ditë u shpall fejesa e Florestanit dhe Lule Bizeles. Kurse shpejt, në kopshtin madhështor mbretëror, në hijen e lisave të vjetër, luajtë ndasmën më të shkëlqyer, më të gëzuar dhe më të gjatë që kishte parë ndonjëherë kjo mbretëri. Princi Florestan dhe princesha Lule Bizele sunduan mbretërinë e tyre gjatë me urtësi dhe me një mirësi të madhe. Nuk e harruan as atë gjyshen e vjetër birsuese që e kishte rritur djalin në kasolën e varfër. E sollën në palat dhe e rrethuan me nder, për këdhelje e kujdes deri në fund të ditëve të saj të gjata. Por gjëja kryesore është kjo. Sa do të mëdha të ishin zotërimet e tyre të reja, bashkëshortët e rinj kur, as për një ditë të vetme, nuk harruan atë botë të vockël magjike ku kishte lindur dashuria e tyre. Dhe çdo pranverë, sa po çelnin lulet e para, tek ata vinte për vizitë Zanami e mirë. Ajo tunde kashtën e vet të ilberizuar, dhe ata, pasi zvogloheshin përsëri, shëtisnin në kopshtin e fshehtë, në nxehtët e gjera të tërfilit. Udhëtonin me karrocën prej lvozhgje are dhe bushqeshnin. Sepse madhështia e vërtet fillon gjithmonë me një vepër të vogël të mirë.